Ministri e Shëndetësisë Ogirte Manastirliu nga kuvendi foli për masat që janë marrë në këtë situatë të pandemisë. Ministri ka bërë një rezume të punës së deritanishme, sa i përket pandemisë dhe deklaroi se testimet e shpejta do të vinë në vendin tonë brenda dhjetorit. 25 milion euro u vunë me njëherë në dispozicion sektorit për kapacitetet laboratorike, spitalore, pajisjet me mjetet mbrojtëse për stafet mjekësore dhe shpërblime financiare për ta, mbështetjen me aparatura dhe terapi mjekimi si kudo në vendet e tjera. Çfarë kemi siguruar? 4 laborator publik që kryejnë testimet dhe 134 epidemiologë në teren që gjurmojnë kontaktet. Rritëm 5 herë testimet krahasuar me muajin qershor. Kemi vendosur prioritet cilësinë dhe efikasitetin në përgjigjen e testimit, duke gjurmuar, hetuar dhe po ashtu grupet më të riskuara, siç janë të smurët kronik, ata në spitale, mësuesit, punonjësit shëndetësor, prioritet për testimin e shpejtë. Jemi të vetëdijshëm që gjithmonë ka vend për përmirësim dhe atë po bëjmë çdo ditë, duke rritur kapacitetet. Me përfshirjen e testeve të shpejta të antigenit që i presim brenda muajit dhjetor, synojmë kufizimin e mëtejshëm të përhapjes së virusit. Bazuar në planin tonë të vjeshtëdimrit, siguruam vaksinimin falas ndaj gripit për grupet e riskuara për 368.000 qytetarë dhe nga dje ka mbritur sasia e fundit prej 230.000 vaksinash. Çdo i moshuar, i smur kronik, grua shtatzën, mësues, pran mjeku të familjes, vaksinimi është falas. Si pas ministres, 253 janë shtuar kapaciteteve për vjeshtëdimrin, ndërkohë spitalet renale janë të para përgaditura.